jam shumë i gëzuar që ne më në fund të realizuam një nga objektivat tonë. Nuk është një gjë që erdhi rastisht që të bëjmë një kanal televiziv, ishte një nga objektiva për ta plotësuar atë pasqyrimin e aktiviteteve. Nuk është thjesht për ta pasqyruar apo për t'i dhënë njerëzve një produkt më shumë, por për të promovuar më shumë futbollin dhe ato gjëra që nuk mund transmetohen në kanalet tjera, ne mund t'i transmetojmë nëpërmjet kanalit tonë, kryesisht futbollin amator, futbollin e vajzave, dhe pse jo dhe gjithë arshivën e Federatës Shqiptare të Futbollit, apo për dhënë shembujt më të mirë të fushës lojës, të administrimit futbollit, e gjithçka tjetër që ne duam promovojmë për të realizuar objektivin tonë final, i cili është sa më shumë fëmijë, sa më shumë vajza dhe djem në futboll. Jam shumë i bindur që ky kanal televiziv ka shumë edhe me drejtuesit që ne kemi përzgjedhur për ta drejtuar atë me Egidurën apo me të tjerë që të bashkëpunojnë me të, do të jenë një armë e fuqishme për promovimin e futbollit dhe për rritjen e numrit futbollistëve në